Faleminderit që jeni me mua, zonja Tosha, dhe po e filloj bashkëbisedimin më një herë me ju. Besoj keni ndjekur rastin, ndoshta na dëgjuat edhe ne që nga fillimi i kësaj pjese të zyret në lidhje me këtë ngjarje. Pak kohë më parë, shumë pak kohë më parë, një javë dhe ditë kemi pasur edhe një rast tjetër të ngjashëm, atë të Jetnor Xhabolit, ekonomistit nga Tirana që e kishte marrë peng thuajse gjithë familjen e tij. Shikon ngjashmëritë të këtyre dy rasteve. Në rastin e parë u raportua që Xhaboli ka patur probleme të shëndetit mendor. Mendoni që kemi të bëjmë me të njëjtën gjë në këtë rast? Po, ai është një profil i cili është tashmë i kartelizuar, po ta quajmë kështu, ose është tashmë një profil i studiuar, është nga mjekët e ka marrë është i njohur rrugtimi i tij drejt problematikave të shëndetit mendor, por rasti është i ngjashëm dhe në fakt në efektin e janë disa aspekte aty që duhen parë me shumë kujdes. E para njëherë pjesa e emigrimit për arsye ekonomike jashtë ku ndodhin lloj-lloj dinamikash të cilat ne nuk jemi në dieni, pa duhet parë rasti dhe profili, cilat kanë qenë dinamikat e tij gjatë kësaj periudhe. Nuk është e thjeshtë. Absolutisht jo, nuk është e thjeshtë të shkosh në një vend që është kreti huaj të punosh apo nuk e di se me çfarë mund të jetë marr. Pastaj po kryesisht për gjendjen ekonomike, lëvizjet të tilla demografike në vende të ndryshme janë kryesisht për situata ekonomike të thelluara, probleme të thelluara. E dyta është bashkëjetesa. Ne kemi dy familje që bashkëjetojnë, pra vërtet nuk ishte prezent bashorti, po kemi prezent vjerën që duket se luan një rol brenda familjes, sikundër kulturalisht është e predispozuar të ndodhi në familjet patriarkale, kur bashorti nuk është prezent, kujdeset vjera për nusën që mos të ndodhi asnjë, dhe mos gaboj në një nga intervistat që ajo ka dhënë, shprehet se ajo ka qenë e përdal edhe ka pasur probleme me sjelljet e saj etj. Kështu që duket dhe një lloj patronazhimi, influence, dinamika është që janë aty brenda që ndodhin edhe kur bashkëtesa është me, edhe sigurisht e bashkëtesa me nënën e saj, mendon tani që është me maman e bashortit dhe ajo sigurisht do jetë në anën e djalit të saj, do favorizoj atë. Por është bashkëtesa dhe mbi të gjitha pastaj pjesa tjetër më e rëndësishme është problematika e shëndetit mendor që i riu shfaq nëse ai është pre, siç thotë bashortja që duke se nuk kemi dyshime më tashmë se ajo është dëshmuar nga ana e saj që ai ishte pjesë e lojrave të patit. Lojrat e patit krijojnë varsin, ndryshe quhet fenomeni gambling, edhe varësia krijon problematika të tjera të ankthit të fortë, të stabilitetit mendor, të pagjumësisë, të depresionit. Domethënë janë elementë që janë dhe bashkëtojnë me të dhe marrja se duket sikur këto të dyja në fakt në profilet në përgjithësi, nuk po flas për profilin konkret, në përgjithësi këto duhet sikur shkojnë dhe bashkë me njëra tjetrën. Zakonisht ata që lozin mbi xhoz mund të kenë varësi pasaj të ndaj alkoolit ose ndaj lëndë, kryesisht ndaj lëndë narkotike. Dhe për vetë grupimin dhe komunitetin që bën pjesë këto lëra të fatit. Pi, pse gjithë bie mbi gruan? Po bie sepse aty kemi shenja forta të dyshimit, të mosbesimit, të deluzionit. Po ta shikoni një bashort i cili mendon, parashikon në mënyrë racionale se ajo mund të ketë lidhje dhe ai e merr në kontroll situatën nëpërmjet kamerave, ka elemente iluzionale, ka mungesë besimi, ka një faktor shumë të rëndësishëm që është i lidhur ngushtë edhe me fëmirin e tij, ndoshta me të kaluarën e tij, sepse duket që ai nuk arrin dot i bëj besim njeriu që në fund të ditës ka bërë 4 fëmijë. Jo një, katër kalamaj. Plus që jemi në një familje që i ka humbur dinamikat e marrëdhënies të shëndetshme. Do të thënë, prej kohësh largimin e emigracion, largimi nga partneria në këtë mënyrë, duke mbajtur në kontroll situatën, nuk ka aty dinamikë emocionale dhe afektive dhe empatie ndaj gruas tashmë. Tashmë është forcimi i marrëdhënies, posedimi marrëdhënies, mbajtja dhe qëndrimi me forcë i marrëdhënies. Okay. Dhe shpesher kjo është nga të dyja palët, pra është pala që e forcon që marrëdhënia të qëndrojë, është edhe në të rast ai që ka ushtruar dhunën, dhe rasti tjetër është gruaja e cila është e forcuar të qëndrojë me katër kalamaj ku shpesher arratisje në thonjza nga një ambient i tillë ka shumë të vështirë, sepse edhe për të ndryshimi
social, ndryshimi familjar, të kthimi në familjen biologjike, gjithçka është kaq e vështirë, domethënë për këta individ të dënuar dhe që janë prej këtyre situatave, sa mendojnë dhe janë gjithmonë në pritje se mbase do ndryshojë. Dhe është gati kjo të mbrojë gjithë. Kjo dënuar së pari sipas mesë është lënë vetëm, shkon në punë, rrit 4 fëmijë, mban familjen, mban edhe vjerën, zotria ka ikur në emigracion, po vetëm një punë bën, pra punon. Mos harrojmë që dhuna e vërtetë është jeta që i kanë dhënë kësaj gruaje sipas meje. Për avokatin e djallit, është ajo që thuhet është që në fakt nuk është kjo që mban vjerën, është vjera që mban këtë, kujdeset për kalamaj, bën gjithçka, dhe ajo është problem me disa foto nudo, edhe pasaj me disa gjëra, me disa shoqërime që ajo bën her pas here që kjo edhe vetë vjera aludon. Pra, nëse këto vërtetohen gjithmonë. Është pra si familje konsiderohet dhe kulturalisht femra konsiderohet si pron. Eni, do të thënë këtu është gjithë thelbi i situatës. Si e prone imja dhe unë bëj me ty çfarë të dua, dhe unë do të të ndjek edhe do të të supervizoj edhe kërkush nuk më thot asnjë gjë se kështu ma dha truri. Më shpreha kështu ma dha truri. Mon pak, kjo shumë adha se kështu është që do tjetë, të kuptoj se ju më akuzoni për një gjë që është krejt normale. Kështu që po të shumë kulturore për post problematikat psikologjike dhe të shëndetit mendor që i riu ka. Ok, ma që kishe pyetje apo?